Dy akte ekspertimi të gjurmëve të gishtave, i cili ka arritur në konkluzione të ndryshme brenda muaj dhjetor 2012, janë bërë shkak për lirimin nga burgu të Bledar Jambellit, personit të shpallur në kërkim nga prokuroria si porositës i vrasjes Artan Cukut. Jambelli ishte hetuar për ngjarjen e ndodhur në 30 nëntor 2006 rreth orës 15 në lagjen 11 janarit të Vlorës, ku mbetën të vrarë Shpëtim Muka, Dervis Shehaj dhe u plagos Edvin Zanaj. Ndosja e kësaj ngjarje është pezulluar nga prokuroria e Vlorës, por rihapja e saj u kërkua nga policia në vitin 2012. Sipas vendimit të gjykatës, në 6 dhjetor të atij viti në Rinas, policia ndaloi me iniciativë shtetasin Bledar Jambelli, i njohur edhe si Ricard Muho, si dyshuar për vrasjen e shtetasit Amarildo Delaj në 4 shtator 2012. Në këtë rast, policia ka sugjeruar rifillimin e hetimeve të pezulluara për vrasjen e dy fishë të Shpëtim Mukës Servis Shehajt dhe plagosjen e Edvin Zanajt. Bledar Jambellit janë marrë gjurmët e gishtrinjve për t'u krahasuar me ato të gjetura në makinën e përdorur në vrasjen e ndodhur në Vlorë. Akti ekspertimit i datës 14 dhjetor 2012 me numër 11584 i kryer në policinë shkencore theksonte se gjurma A është formuar nga gishti i dorës së Unazës dhe i vogël të dorës së djathtë të Bledar Jambellit. Por i pandehuri ka mbajtur qëndrim mohues në lidhje me ngjarjen duke deklaruar se nuk ka asnjë lidhje me këtë. Akti ekspertimit është përsëritur në datën 30 dhjetor 2012 për gjurmë të tjera të gjetura në makinë dhe konkluzioni me numër 12117 shprehet se gjurma papilare e shënuar me shkronjën B e fiksuar në vendin e ngjarjes nuk është formuar nga duart e Bledar Jambellit. Në vendimin e pafajësisë për Bledar Jambellin, gjykata e apelit Vlorë shprehet se ekspertimi i gjurmës së gjetur në vendin e ngjarjes, e cila përkoi me shenjën e gishtit të Bledar Jambellit, nuk ka vlerë pasi vendi i gjetjes dhe marrjes së gjurmës A nuk është shoqëruar me fotografi. Me këtë argument, gjykata e lartë nuk pranoi rekursin e prokurorisë për pafajësinë e Bledar Jambellit.